Nga uniforma a policisë së Kosovës shpëtoj vetëm stema e Republikës. Por të njëtën fat nuk e pati edhe në tabelën në RKS të cilën e posedon polici më në nështëci sirbe Aleksandr Vasovic. Shkaku i targave persona të panjor i ja adogjën vëture e parkuar para shtëpisë ti në Ljeposavic, më nxesi në Sëhënës. Dhe e shetë të rikodin i Radio Polici Konja, mu dhe pritëm së samistu i vëma. Gjali em që 23 vjet punon në polici. Asnjëherë nuk ka pasur probleme me askënd. Gjali ka vendosur tabelat të RKS tash 4 vjet. Domethën nuk i ka ndërruar tash për herë të parë. Askush nuk ja kanë nxënë për të madhe, askush nuk i ka thën asgjë. Deri tash kur ndodhi ky rast, që ka të bëjë vetëm me tabelat dhe me asgjë tjetër. U dvanë sa ti shumë të paleli. Sigla e policisë, Prishtinska policia ova i vodi sa ti sraku, i Gjithë shka nga vetura Vasovicit u shkatrua nga zjarit që ju vu të Përveç audis personalet të ti, dëme materiale pësoj edhe kjo depo në katin për dhejst të shtëpis. Tashme më këtë ras përmeret policia Kosovës që endë nuk kanë do një të dyshuar. E me gjas një situatë të tili pre të gjithë sërbët që dëgjojnë thirjet e qeverisë e Kosovës. Vetëm para dyave, ju vu flaka shtëpisë një tjetër polici sërbi cili konvertoj targat në RKS. Por këto dy raste reagoj ministri Branshëm Gjelal Sveçlaj, cili tha se vëprimet kriminalet të falangave të vëqicit do të luftohen me të gjitha mjetët ligjore. të, të hequra drejt për drejt e të mbështetura fuqishëm nga Serbia.